kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë Naser Selmani ka theksuar se do të ngriti një procedur para gjykatës për të drejtat e njeriut në Strasburg, pasi që gjykata kushtetuese ka refuzuar dy kërkesat për mbrojtjen e lirisë dhe të drejtave nga 6 gazetarë dhe të SHGM-s për shkak të largimit me dhunë nga salla e parlamentit më 24 dhjetor të 2012-s. Selmani thotë se do të përmbahet ndaj çfarë dokumenti për këtë vendim sepse ende nuk e ka marrë të njëjtin. Pasi që të marrim vendimin do shqyrtojmë dhe do t'japim përgjigje, por situata është e qartë dhe nuk do të rrëzohemi, ky rast do të shkojë edhe në Strasburg, thekson Selmani. Ndryshe SHGM dhe avokatët do të presin që të marrin vendimin e gjykatës me arsye time dhe të shqyrtojnë detajisht, por sipas tyre është e çuditshme pse nuk i kanë ftuar në seancë.